3 orë ka marrë Partia Demokratike leje nga policia për të vijuar atë që ka cilësuar si blokadë qytetare në 6 akset kryesore në rreth rrotullime por dhe kryqëzime, pra bëhet fjalë për kthesën e Kamzës, do të ketë ka bllokim tek mbikalimi i Shkozetit, kryqëzimi i Milotit, rreth rrotullimi i Bradasheshit tek rreth rrotullimi i Levanit. Nëpërmjet raportimeve dhe të gazetarëve tan ilustruar edhe me pamje, kemi parë se si është situata deri më tani, ka shkuar ora po shkon 18, pra rreth 1 orë protest organizuar nga Partia Demokratike, në çdo aks dhe në çdo rreth rrotullim përveç qytetarëve janë edhe deputet Partisë Demokratike apo edhe drejtues politik të qarqeve, të cilët janë shpërndar në akse të ndryshme për të drejtuar dhe protestën që po zhvillohet në këto momente. Një protest e qetë, nuk ka patur përplasje të forta, vazhdimisht forcat e policisë i kanë kërkuar qytetarëve që në nisje të saj që të largohen nga të largohen, pra të mos bllokojnë rrugët, sigurisht që kanë hasur në kundërshtimin e këtyre të fundit, po ashtu edhe drejtuesit e automjeteve, një pjesë të cilëve të paktën nga raportimet e gazetarëve tan janë irrituar nga kjo blokadë, një pjesë tjetër e kanë marrë me qetësi, duke qëndruar aty, duke pritur pasi nuk kanë alternativë tjetër. Rrugët janë bllokuar dhe nuk lejohet kaloj asnjë automjet në aksin Rogozhin Lushnjë, është lejuar vetëm një ambulancë. Atëre, kjo është situata deri më tani, e theksoj dhe njëherë, është e qetë. Djegje goma është ka patur vetëm në Shkozet, hedhje të kapsolave, kthirje në kor Ramaik, por kaq nuk ka patur përplasje, nuk ka patur le themi tensione të forta mes protestuesve, as përplasje me policinë, por vazhdojnë të qëndrojnë aty, të paktën deri më tani, duke përmbushur misionin e tyre që është bllokimi i rrugëve, pasi ky ishte qëllimi i kësaj proteste, bllokimi i akseve kryesore në vend e të gjitha rreth rrotullimeve. Pra e theksoj edhe një herë tek kthesa e Kamzës, tek kryqëzimi Milotit, mbikalimi Shkozetit, rreth rrotullimi i Bradasheshit, rreth rrotullimi i Levanit, që janë dhe akset kryesore në vend, duke bllokuar kështu qarkullimin automjeteve në pikat më nevralgjike të vendit. Atëre, jemi sërish, kthehemi në Tiranë tek kthesa e Kamzës me Anesti Bajram Memaj, pranë tij ndodhet edhe deputetja e Partisë së Lirisë zonja Erisa Xhixho. Po, Bruna, ndodhemi tek kthesa Kamzës, ku vjon prej më shumë se një ore protesta, ku duket se është bllokuar vetëm rruga, pasi automjetet janë devijuar larg prej këtu, që në kthesën Erinasit, policia ka marrë masat e nevojshme, duke devijuar të gjitha automjetet që vinin nga Durrësi drejt Tiranës, por edhe nga akset të tjera, duke gjetur rrugë të ndryshme alternative për të shmangur shumë dhe përplasjet mes protestuesve dhe drejtuesve të mjeteve. Unë jam Erisa Xhixho, deputetën e Partisë Lirisë, është e cila Partia e Lirisë e cila është bashkuar se proteste të Partisë Demokratike jo vetëm në Tiranë, por në të 6 pikat kryesore. Zonja Xhixho, kjo protestë ditën e sotme është e suksesshme, si e gjykoni? Çdo protestë është e suksesshme. Çdo protestë shërben për një ndërgjegjësim qytetar, për një demokraci më të shëndosh, pasi nuk kemi të bëjmë thjesht me një keqeverisje, kemi të bëjmë me një regjim që kemi përballë. Dhe padyshim rezistenca dhe protesta për shumë arsye që kanë qytetarët sot për të protestuar. Sot qytetarët kanë arsye për të protestuar për çmimet e larta, për pagat e ulta, për fëmijët që i kanë ikur në emigracion, për naftën që e kanë më të shtrenjtë se Singapori, për sistemin arsimor që e kanë të dështuar, degraduar dhe rezultatet e PISA-s e treguan që ne nxjerrim analfabet funksional, për sistemin shëndetësor ku skandali onkologjiku tregojnë mjaft qartë se si fëmijët apo pacientët nuk kanë barna sot që flasin për të kuruar edhe ajo propaganda e shëndetësisë falas bir. Ku premtua 300.000 vende punën, por në fakt u larguan 1 milion shqiptar. Që kështu qytetarët shqiptar kanë shumë arsye për të protestuar, padyshim mos harrojmë fakti
momentin më të rënd të rastit Çurbe, të ish deputeti të Partisë Socialiste që tregoi shumë qartë se nga kush drejtohen zgjedhjet dhe si zhvillohen zgjedhjet në Shqipëri, ku bandat krimi organizuar në qarkun e drejtuar nga kryeministri Edi Rama do të jenë bandat ato që do të përcaktojnë renditjen duke dhe ai model është fakt modeli i gjithë Shqipërisë. Ndaj dhe kërkesa e opozitës për patur qeveri teknike, për patur një parakush dhe një situatë normale të zhvillimit të zgjedhjeve, i cili është dhe një kusht për avancimin e procesit integrimit europian, ku vendet e rajonit zhvillojnë zgjedhje lira dhe ndershme dhe të gjithë pranuara, pa dyshim që qeveria teknike, si një nga kërkesat e opozitës, zgjedhje lira dhe ndershme duhet garantoj që të vendosin qytetarët shqiptar dhe jo bandat krimin organizuar para te pista nën influencën e kryeministrit Rama.